tjera të njësive vendore, janë shumë të ngadalta, janë aty këtu, dhe duhet që gjithmonë të jetë avokati që shtyn organin kompetent që të veproj për të realizuar kompetencën e vetë. Pra, presupozohet që me këto ligjit e ratifikuar nga Kombet e Bashkuara, ne duhet të kishim fuqizuar organet kompetente, që ata ta gjëmojnë problemin për ta zgjidhur vetë problemin, pa dashur, pa kërkuar qytetari. Në rastin ton, unë dua ta përjashtoj familjen, me sa kuptoj nga ato që kam lexuar. Sepse ka denoncuar. Familjet kanë denoncuar, familjet kanë insistuar, nuk kanë patur... Familja e vajzës. Familja e vajzës. Me sa duket dhe familja e dhëndrit ka qenë kundër, po nuk kanë patur ç'të bëjnë. Janë edhe të pa informuar njerëzit. Nuk e di nga ata sa. Këtë e konfirmon dhe Aida. Dhe i referuar deklaratave që ata kanë. Po, kanë deklaruar që kanë qenë kundër. Pra, kanë pyetur për moshën e vajzës. Po, ka qenë të dy ata ka qenë 34 vjeçari, ai i cili ka vendosur që të martohet me dëshirën e 14 vjeçare. Janë drejtuar organeve kompetente. Pra, unë do doja që familjet të përjashtonim nga kjo, tek modeli pastaj, se çfarë modeli kanë dhënë ata, kjo është tjetër gjë. Por në lidhje me përgjegjësinë, sa normalizuash në komunitet se pa. Nëse ti je ndryshe nga komuniteti, sigurisht do kesh pak më vështirë për të marrë një hap tjetër, apo pa, jo? Pa. Është edhe pjesa në lidhje me përgjegjësinë doja ta mbyllja, për mua përgjegjës është vetëm djali. Djali, ai ka mosh madhore dhe ai duhet ishte informuar për këtë. Ai justifikohet me pjesën e dashurisë. Po, e lidhjes. Pikërisht pra, po nuk e justifikon ligji, këtë po them. Ne ligji është një tjetër gjë dhe jeta jonë është një tjetër gjë. Ne kemi Mendi, shumë larg ligjin. Unë vazhdoj ende të besoj që edhe një trafikant mund të luajë me pjesën e ndjenjave, edhe të thotë që unë dashuroj dhe me pjesën e martesës. Dhe kur flas për trafikant, flas edhe nga një studim që isha duke lexuar, të paktën që kishte dalë nga UNICEF-i, që vazhdon ende të jetë shqetësuese këtu tek ne. Ë, vazhdon ende që të jetë një shqetësim shumë i madh. Mund sepse ne besojmë te martesa. Ne besojmë tek martesa, pra. Ne kemi martesën si institucion. Pa. Dhe po u martua, do të thotë që dhe fakti që ajo ka bërë dasëm, pra është veshur, pikërisht këtë ka treguar që martesa. Unë kam seriozisht me to. Pra, ne kemi seriozisht situatën. Dhe më pas mund të vazhdosh çfarë të duash. Pra kjo është quhet pra martesë pa u celebruar. Pikërisht pra. Martesë nuk e bën fustan i bardh. Patjetër. Dhe kjo është vështirësia që ne kemi sot. Ne sot duhet të flasim edhe për shkollën. Kjo shkollë ose ky komunitet ose bashkia për kaca, që nuk ka shkuar më në shkollë, jo, pra e kuptoj që nuk ka shkuar më në shkollë, po them, duhet të shkoj pra, se ajo duhet ishte sot në duhet ishte në klasën 9. Ajo detyrueshme 9 vjeçare. Ajo ka të detyruar 9 vjeçare. Që vajza ishte në klasën 7, nuk e vazhdonte shkollën, i kërkova ta më jepte dokumente për të vjuar shkollën, por vajza nuk pranoi. Patjetër, sepse duke qenë se ajo Greta. Po. Jo, kjo është deklarata. Thjesht po citoj deklaratën që ka bërë mamaja. Jo, ja që ta flasim pak me Excel. Patjetër.